Ndryshe nga disa vite më parë, festat e këtij fundviti, shumica e shqiptarëve kanë vendosur t'i kalojnë në familjet e tyre ose në vendet në kufi me Shqipërinë. Agjencitë e udhëtimeve turistike pranojnë se pjesa më e madhe atyre të cilët kanë prenotuar jashtë kanë zgjedhur destinacione të afërta, të cilat kërkojnë dhe një buxhet më të vogël. Në numër më të madh diskutohet lëvizja rrotull, pasi edhe buxheti për të kaluar pushimet e fundvitit është më i vogël në rajon. Sulmet terroriste në Paris kanë bllokuar përkohësisht paketat që agjencitë e udhëtimeve kanë patur tradit. Kështu Franca dhe Belgjika janë hequr nga lista e ofertave të agjencive. Kryesisht po zgjidhen vende që kanë kontrolle më të pakta në aeroporte. Ne jemi treguar pak të matur për organizimet drejt këtyre destinacioneve, pasi me gjendjen e shtetërrethimit që u vendos në Francë apo rritjes së nivelit të gjendjes së jashtëzakonshme në Bruxelles, ishte koha kur ne duhet të planifikonim dhe të fillonim të programonim programet për fundvitin. Në kushtet kur klima ishte e tillë, ishte e pamundur që ne të ofronim këto destinacione. Por edhe pse një pjesë pëlqejnë të lënë Shqipërinë, ka dhe grupe me vizitorë nga vendet e Europës që do të vinë të festojnë këtu. Gati çdo vit kemi grup që vinë nga Kosova, pjesa më e madhe sigurisht janë shqiptar, po si vit kemi dhe një grup turistik, kemi një agjenci turistike që ka bërë prenotime para një muaji për natën e vitit të ri, të cilët janë edhe akomodohen këtu, edhe do festojnë edhe natën e vitit të ri. Agjencitë e udhëtimeve ankohen se Shqipëria nuk ka një turizëm të organizuar për të pritur vizitorë nga jashtë. Një tjetër pikë problematike për ta është edhe konkurenca në çmime me vendet e rajonit. Çmimi i lartë i biletave në aeroportin e Tiranës ka bërë që shumica e udhëtimeve të planifikojnë nga Shkupi ose Prishtina.